Futbolistët e ekipit të Korçës i kanë dalë në mbrojtje trajnerit të tyre, cili u përjashtua përgjithmonë, për shkak se u filmua duke goditur me shuplak njërën apo dy prej vajzave gjatë një ndeshje. Vajzat kanë argumentuar se kjo është një praktikë e tyre, të cilat e përdorin për motivim gjatë ndeshjeve. Shuplakat e marra gjatë pushimit të ndeshjes, voleybolistët e ekipit të Korça Volley U18 i konsiderojnë si një proces normal. Këto veprime çuan në pezullimin për jetë të trajnerit Romeo Xega, me një vendim të Federatës Shqiptare të Voleybollit, por lojtarët thonë se ky është një veprim i zakonshëm në botën e sportit, që shërben për t'i motivuar ato në loj. As shpullën nuk mund të quhet, pasi është thjesht një tërheqje vëmendjeje. Këto na motivojnë ne që të vazhdojmë dhe të luajmë më mirë. Asnjë nga ne nuk është ankuar, asnjë print ta akuzojë. Unë mendoj se ajo video është marrë nga portale të ndryshme dhe është egzageruar. Në këtë moment jam shumë ngarkuar si unë dhe familja gjithashtu nga komentet e ndryshme. Po gjëja vetme që doja të thoja është jemi të diel duke ngritur trofeun dhe atë trofe do e fitojmë për profesorin. Vetë trajneri Romeo Xega e përforcoi këtë variant dhe shtoi se shuplakën ja kërkoi vetë sportistja. Ai që nuk është nga bota e sportit, ai që nuk e shikon me atë sy, duket realisht keq. Në një final janë pranueshme të gjitha. Lojtari në fjalë ka kërkuar, profesor, për momentin nuk po ndihet mirë po emocionalisht. Mund të më japësh një shpullë se kemi ne që shkundemi në sport. Romeo Xega tha se do të mbështesë ekipin nga tribuna në finalen e së dielës me Dinamon U18, ndërsa nuk dihet nëse qëndrimi i voleybollistëve do të mund të bindë federatën që të ndryshojë vendimin.